Mos harani vëllezër, me bua dua për vllaznit e tonë, të cilët do thotë janë në ahiret. Se duaja e jonë, kur bojna dua për ta, fut na drit në varret e tinve, të cilat varre janë të erta, të cilat varre ndriçohen me veprat tona të mira, të cilat i bënojna gjatë jetës tonë, po edhe ndriçohen me duat të cilat na i bojna për dekmit tonë. Bojna dua për to që Allahu Dhul Gjelal mi janë ndriqu varret e babalarve edhe nanave tona të cilat i kemi përcjell në ahiret. Bojna dua që Allahu Dhul Gjelal mi janë falen gabimet edhe mi janë vla gjunahet, su kur shka lahët dhe thot petki i bardh me uj, bore edhe akulli, qashtu që shka bo dua për nga meri sallallahu aleyhu e sellem për ta.